Kjo kongë forever kam Po, më kjo është forever. Bolle mo. Hajde, Chris. A e bënë TikTokun? O, Chris. Shumë mirë. Më Për zë, tek, më zë. Nuk është e kënaqur më duket diçka në Jo, TikTok. shumë mirë është. Hajde. Shumë mirë, a? Hajde. Hajde, u kry. Blero, Mirë mrama. no, përsëri, vazhdimi. Pse, sa herë kum qef televizorin gjithë javë, të kum po dika, je do shpesh gjithë javë. Çka je ka, zin diçka. Muzik, Muzik. Muzik. Muzik, Çfarë a? muzike? Okej. albumi. Vreme. Më del shtunën me 31 maj, Okej. në Spotify veç. Pse? Se që të ka vendosë kompania, Okej. një edhe ditë veç në Spotify. Po. Mandej del në YouTube edhe dalin klipet me radhë. A ke vendosur po kështu shumë klipe, a? A qysh? Një 7 a 8 po, 7 aty. Shtat klipe. Ose 8. A ka ndonjë këngë që është sikur e viteve më herët? Po, Që më më të bëhet qashtu? Se di, ka mundësi, ka mundësi, po çfarë është Ti a e ke ndjenë a Çfarë jo? është ndërsa me album? Se ti qysh më duket fotografinë e ke pas ndjek ti. Është e kom një që është hala më e mirë se ajo. Ma mirë se fotografia. Është Çka? Balada? Jo, jo, edhe jo të thonë në vetës. Vreme? Po njerëz rreth meje. Ah, okej. Kështu kanë nisur, tash jo, Po, s'e normal. gjykoj ashtu. Po. Po njerëz të thonë. A është balad? Është balad, është më duket e vetme balad është në album çajo. A e keni një njeri kështu që i beson sak për shembull kur ja do një kallëzim e kam, a e keni një grup njerëzve? E kom një grup njerëz që ku i lëshoj këngë, edhe po që është kritike ekstreme, më shumë të që kështu thonë gati motra e tina ajo është ajo Manzini të ndonjë është. Për na E Zban, kështu a ja u dërgon? zban. ato e ki kështu direkt ta në fytyra. E ma thotë në fytyrë. A ja u ato dërgon janë. kështu? A e ki zor për ta thonë në fytyrë? Për na edhe. Ti të hek shumë të xhiru. Po, për shembull të familjes është pak nuk është, edhe Tina e kam një motër, që në përshëndes. Edhe na e Edhe përshëndes. edhe Tina. kur më demos kum të shu. Se më kanë nxjerrë të albumit. Po okay, nice. A E, po shka e na ke shet, të po. Po e na shet, se ai të kallëzohet e drejtë, edhe. Absolutisht. Çka ke të pyet? A ja u dërgon demon Po, njerëzve to? A tu tash na herë që mundet çajo me të shpërndo dhe Jo, me pse sot ka ndru teknika. Po, Po më teknologjia. Mund të më shpërnda, po e hek më shpejt edhe. Edhe nëse Okej, kështu po. që ardh kjo kohë që me drejta.